cosmovique, puriteur pondule, un démon artistique. Përshëndetje të dashur miq të televizionit Koha. Ja kur i takohemi sërish në të shtunën e Alegrës. E këtë të shtunë të Alegrës, Iva, do t'ja dedikojmë festës së 8 Marsit. Dhe jo vetëm, ne do festojmë për 7 Marsin, për 8 Marsin, për festat e Marsit. Gjithë festat që ka Marsi, po. Do t'ja dedikojmë kësaj feste, do të kemi muzikë jashtëzakonisht mirë, kemi mysafir shumë të mirë. Edhe do të kemi bisedë shumë të këndshme. Absolutisht, po jemi kujdesur që këtë herë të kemi mysafir tepër speciale dhe janë dy këngëtare, dy vajza të reja, por shumë të dashura për publikun e Tetovës dhe jo vetëm. Secila do të jenë ato ne do t'i zbulojmë më një herë pas performancës së këngëtarit Nazim Beshir. Di duar i kisha futur në zjar, kisha i zhalë në har, se marono me dja s'ma kishma. Jo s'ka fjall, jo s'ka kënd, nuk alot që kish mundur të të thot, sa pa dhe mo zemra i me son. Pse është ka shto jeta, pse është ka shto jeta, diko shesht e diko shon. Jam shakë, kur jam pashpres, se tjetojo kur dohet të vdes. E pis vetëm, se të më zbardhe një mëngjes, se jam shakë, kur jam pashpres, se tjetojo kur dohet të vdes. Diko shesh e diko shan. Pse dhe të dua, kur ti s'ma kan mua, ose zemra brenda këma. Pse është ka shto jeta, pse është ka shto jeta, o diko shesh e diko shan. Pse ndë të dua, kur ti s'ma kan mua, o se se mra brenda të va. Alego, alego, alego,
zhvendosur tashmë në këndin e bisedës, ku kemi edhe dy të ftuar ata, ne na vinë kësaj herë nga Kaçaniku. Po, Valone, dhe ato janë shumë të njohura dhe shumë të dashura për publikun tetovar. Në fakt janë tre motra, por sot vetëm dy për tyre na kanë nderuar me prezencën. Në studio është Hyriete dhe Albina. Faleminderit vajza që keni ardhur. Na mungon motra e tretë, Merita, por që e përshëndesim dhe jam e sigur se në të ardhmen do jetë edhe ajo pjesë e emisionit tonë. Faleminderit që keni pranuar ftesën. Faleminderit edhe juve për ftesën. Kënaqësi me qenë me juve. Motrat Burniku. Kështu i njehun në fakt. Kështu i njohin gjithë publiku. Ne sot i kemi dy që e përmendi dhe Iva, përshëndesim edhe motrën tjetër. Sa shpesh na vini këndej nga Tetova, Gostivari? Me të thënë drejtën, jemi shumë shpesh, sidomos në sezon. Jemi dikon 80% ose 90% dasmave i kemi këtu. Edhe një diçka që më lën shumë përshtypje është që na mirëpresin jashtëzakonisht mirë edhe faleminderit nga zemra shumë që na i besojnë punën edhe na ftojnë në dasma dhe na hingje të ndryshme. Në fakt ju keni munguar këtë sezon me të gjithë këtë punën e pandemisë dhe pikërisht kjo ishte edhe arsyeja pse na shkruani se ju donin në skenë dhe vërtet ju falenderojmë dhe nga ana e publikut. Por ndjeni mirë në Tetovë, thatë, por nuk ka shumë vetëm Tetova një nga vendet që vizitoni. Të gjitha qytetet shqiptare në Maqedoni ju kanë ftuar shpesh. Pa dyshim. Do i veçonit në njërin nga këto qytete? Nuk isha mujt absolut me veçu asë një vend, por këtu në Maqedoni është mikpritja, respekti, ndaj njëve është shumë i madhë. Së pëti isha me thonë knaqë në breku të vi. Kur jemi të dasmat kënde nga na jonë, themi këshu pologu pak ma konkretisht, sa kanë qenë eksperiencët e para ndoshta puna repertuari që ndryshon paka shumë nga dasma në Kosovë, rendi dasmës? Me thonë drejten nuk është që ka na i dalem shumë të madhë, por gjithë ka që bojnë dasma, si në Kosovë, Maqedoni, besoj që është një repertuar krejti njëjtë, po që ka kisha vequ këtu në Tetovë është që sidomos vjerat kanë qef shumë e aknu nuset. Aknu nuset. Knoqën, dy që shumë e aknu nuset me javknu ato kongë që i lavdrojnë nuset. Po dhe ju jeni përshtatur. Se ja këndoni me majrë, jo me një, edhe ajo është një cilësi e juaj. Mundohemi pak a dialektin të tovarë që me... Po, të përvecësoni pak. Se disa ja dalim, po mundohemi. Jo, është bukur në fakt. Por edhe motra juaj vjen shpesh në Tetovë, edhe pse ajo këndon një zhanë njërë tjetër, le ta përmëndim pak. Nërsa ju të dyja, më te përbashkëpunoni me njëra tjetërën, apo paka shumë të treja njësoj këndoni? Me të thonë drejtën, sa i përket dasmave, ka një dalem me Meritën, edhe një dalem tjetër me Albinën. Me Meritën jemi në dasma islame, cilat buan vetëm e gjinin femrore. Me Meritën jam gjithmonë në dasma islame, do me thonë, a me Albinën jam dasma cilat buan në përgjithsi. Po, jam neutral, edhe ashtu edhe... Albina ti për vetë nuk merë pjesë të këto dasmat islame që shkojnë dy motra tjera? Marë pjesë me shumë knatësi gjithmonë kër kemi na i dot të lirë ose kër kam gjithmonë me jetën, me Meritën, triat bashkë pak ma shërat, ma mirë edhe gjithë edhe dasmort kërkojnë jam e konë triat, ka njëherë ja heqë. Êshtë ajo knatësia, në është ajo bukuria me e modhe kër jemi të triat në skenë. Do është të pësë është ju dinë edhe janë sut ju shojnë të triave. Edhe me tonë shumë drejti kisha vequa dhe ma shumë dasmat që janë veç me gjini femërore, dasmat islamë janë shumë matë kajshme, shumë matë bukra. Në fakt, një definicion qëkur, qëka do të thot një dasmë islamë? Se u bën vite që faktikisht këndoni, po ku dalon do është ta ma konkretisht nga dasmat tradicionale që bëhen? Ta kisha spjegu në mënyra shumë qëshkurta, shkaku që nuk kjo me ati profesioni dhe besoj që sëmë ta kënë me folë sa i përket islami se duhet më kënë njëri adekuat, mirë po dasmat islami që ka veqon prej dasmave në përgjësi është që ka vetëm gjini femrore, nuk ka pije alkoholike dhe nuk ka instrumente. I vetëmi instrument që ne përdorim dasma islami është defe, nuk ka ndo një instrument. Sa i vështirësh për ju muzikantët të... Interpretosh vetëm me një instrument që është edhe defi? Me të thonë drejten nuk është shumë e letë, po të e pasë parasysh që dasmori gjithmonë ndati knaqën me ato që ka ne japim, është shumë relaks. Ajo është kënaqësia më e madhe, absolutisht është e vërtetë. Unë fakt do të pyes për repertuarin e këngëve ndasme islame që praktikon më tepër ti dhe motra tjetër Merita. Janë këngët e dasmave që transformohen
këngë vetëm e def, ose janë këngë janë vetëm ilahi? Gjdo këngë, do me thonë që ka tekst të bukur, gjdo këngë që na e kënojna, do me thonë, si kur në përgjësi me dasma. Janë krejt këngë të nusës, dhëndrit, qështë edhe këngë në përgjësi, po. Nuk ka dishka që mujna me... Me vequ, adin, për shamëll, që kjo duhet muknu vetëm ndasëm islami, nuk duhet muknu. Jo, janë konkret në përgjësi, por gjithmonë me tekst të mirë. Në fakt, sa ka qenë e vështirë për të rekomendonë, se me sa di unë jeni, nëse jo të para, ndër të para, që vazhdoni me këtë frymë të rekomendonë shqiptara në banku, ka shqiptara. Ne jemi konë si dyshja e vetme që kemi kriju këtë stelë, po. Onë dhe Merita, tash nuk për di, besoj që ka dhe vajza tjera që këndojnë kështët, po jemi dyshje e parë, falë Zotit, ka shku gjithë shka mirë, edhe falë njerëzve që na i kam besu, thash edhe në fillim, jemi shumë të knaquna, inshallah, donë Zotit deri në fund, kemi qka me ju ofru dasmurve. Nga në fillimi që keni filluar me këtë stil, keni sjell një frym pak më ndryshe, ndoshta, por a i shikoni te publiku, apo vjen duke u rritur dëshira për t'i bërë dasmat e këti stili, apo varet nga zonat të ndryshme? Me thonë drejtën, tash kemi oferta që edhe nëse nuk është hiq praktiku si fes, thjesht veç kur i ndëgjon ose kur i ka po video që na knojna me defa e ka atë pëlqimin, thot diçka për mduket ma e shyreshme, ma e mirë, si kur diçka tradicionale që përknani me defa. Edhe i ka pëlqyë, në fakt. E shon një interesim, jash zakonisht madhë. Do asmat islame, do me thonë, si do mos pjesa Macedonisë, na jemi, dikon, full me me thonë. Ka edhe në tonë ka pjesa jone Kosovës, Prishtin, Prizren, Gjakov, e tjerë, po këto është interesimi ma i madhë edhe e shon që thjesht ju ka mungu dikush me dal edhe me kënu ndasë ma islame, do me thonë, ju ka mungu një këngëtare, ju ka mungu do vajza, s'pë di asë që shmu shprej ma kuptimsh. Të i pas parasysh që Merita është edhe praktiku se fes, edhe jena përshtatë bashk, edhe e kemi marë si obligim, ja ku mbo obligim vetës që oke, dhe për dasmort cilat nuk dojnë me pas një dasa me instrumente, thjesht janë praktikus të fes, po dojnë me pas dikon që kënan pa instrumente veta me defa, thjesht e këmni si obligim përgjësia dhe pse mos me kënu. Po knaqemi shumë, nuk dalon absolut as një sen për vetës ato që i përmena që nuk duhet t'jam prezent. Kriteret që... Po, ata thjesht t'i cakton dasmore. Po, do t'ishtë mirë të kemi dhe Meritën këtu, po sot nuk në ka atë, po. Te puna e karjerës, e përmendit që po vazhdoni sa bashkë pashtu edhe ndarës me aktivitete. Përgjedhja për të vazhdu me dasma islame, pashtu edhe me dasma tradicionale. Para se Merita, do me thonë, pi përkushtot edhe besimit fetar, a kini tentu që ta merë një dasma tradicionale ndështë? Apo aty i ka flejtë zemrë dhe ka vazhdu me atro? Me thënë drejten, Merita asë njëherë nuk ka qenë shumë kështë të tip që i ka pëlqy dasma. Gjithë mund kërë jënë bo dasmat në familje, si me pritesë ka ardhë. Hajtë bre, po, u konë me tërhekon, hajtë bre shkëni jo që jasë po vijane, nuk e di adin. Edhe tash pak u stepë sa i përket që është tash edhe maherët është praktikuse dhe normalisht që feja nuk e lejon, pra po thomë që s'jom njëri adekuat, po nuk e lejon me marë pjesë, muzikë, i dena jo ato, më mirë sa anë. Ajo, po, ajo disi ta praktikë. Në fakt, ju ka munguar pas ju martua, si ishte, si e përjetua atë martesën e motrës. Se di që këni që shumë të lidhura edhe... Jash zakonisht shumë nga ka mungu se nuk pelu Albinën me full tani gjda. Ja, tani do da pysim dhe Albinën, se ka përjetua martesën e motrës. Me full intervista. Albina, ti si e përjeton në martesët? Merita u konë, mu i me thonë, non e dytë për mu. Ka rritë, me vogëllon e se Merita, a jetas, ka rritë. Merita u konë a jetë bashkë në rritë. Po, mirë ma shumë e mu. Edhe me thonë drejten, nuk e kumë një shumë mungesën kërë martu se gjdo ditë kom shku kom bujtë. E ke afer. Po, gjdo ditë kom shku, amon nuk është njejtë
që shukon ma herët, që është në shpe, së është e njejta. O mungon se jam shumë e letë, edhe pse kena diferencë kogjën mosh, o mungon, tash martot edhe jetë asti që ka me bo, ka me me dëvarë. Sa dalon tash raporti me smotrave, sa keni pas meritë në shpe dhe që nuk e keni tash? Zjeni më shumë apo më pak? Jo. Punë, vetë për punë kam një... Për punë një veshjet ato kam një... Unë e pritoj pak ma shumë, deri më tuna me punë i punë dhe me mlutë në që njerë, që. Se jo, merita okun ajo që u qeke pak ma herë të sena, edhe u qeke kërë që ishmi po është në punë të krejtë kryme, merita okun pak ma e zoja. Na, pak a këndoni shpesh duke i bërë punët e shpisë, se këndojmë edhe ne që nuk dim në të këndojmë. Në pra pas kënë të misionit e po që kam. Gjithmonë. Këndoni të treja, të njënti zhanër që performoni në përdasmat, apo kur jeni vetëm, jashtë nga publiku, performoni edhe zhanërat të ndryshme. Do shta edhe rapin, hip-hopin. Unë nuk jam shumë në kategori, Albina, a kona i sanë që s'ka provua dhe që s'provan. Po këndoj në ashtë. Ke menduar të vish tek publiku me një stil pak më ndrysh, Albin? Nuk e di. Dej tash, publiku po më donë qështëm, me që të rrym, zdi, në ashtë. Mirë, e rrë dhe mund të eksperimentosh e me ta. Po, më pëlqen me eksperimentu, nuk i dihet. Mirë, të kur jemi të muzika, da bëjmë edhe ndërprerjen e parë muzikore. Unë e di që keni përzjet këngë shumë bukra për ne sot dhe ju falenderoj, keni përshtatur për rajonin e Pologut dhe jam sigur që të gjithë dhe i shiojnë. Skena shpërdu, falenderoj. Spomnie, co chce bardzo.
Të Enzë Macedonia, kompania më e madhe e telemarketingut në vend, me tre zyrat në qytetin e Shkupit, Tetovës dhe Resnjës, me mbi 130 të punësuar, ambiente pune komode me standarde europiane, vendi ku të rinjët kanë hapësirën të zhvillojnë një karrierë të suksesshme. Jemi gjithmonë në mbështetje të talentit të rinj. Të Enzë Macedonia, you deserve the best solution. Pas kësaj shkëputje të parë ku dëgjuam motrat Borniku, jemi rikthyer sërish në studio. Por para se të vazhdojmë bisedë, mos harrojmë të përmendim edhe dy instrumentistët që i shoqëruan motrat Borniku, Gzim Likën edhe Veton Curin. Faleminderit djema që jeni sot këtu. Pjesën e dytë do t'ja kushtojmë më tepër karrierës edhe bashkëpunëtorëve të këngëve të juaja. Kush janë bashkëpunëtorët që më tepër i pëlqeni, preferoni, që ua kuptojnë botën? Në kodë fundit jemi të bashkëpunu me produksionin Zime në Ferizaj. Do me thonë, me tekstat i kanë shkru gjithmonë tek shkruse, po ashtu i Ferizajt Fadil të Pale. Orkestrimin, studio, këto janë Agon e Ziri, gjithashtu në Ferizaj. Po kemi bashkëpunu edhe me njerës që ja ka vlejt, me njerës që e kanë ditë se qka dojnë ana. Shqo që deri sot me kënë kemi punu, do me thonë jemi të ndoa të knaqëna, jo asese. Jeni tipe që meri një vesh letë, në atë kuptim që nuk jeni të vështira me detaje, qofte dhe përgjërat më të vogle, se di se vajzat në përgjithsi, duke filluar që te luku, pastaj për të vazhdojnë me tekstin dhe muzikën, i duan gjithë qka perfekte. Me thonë drejtë... Sa detajiste jeni ju? Me thonë drejtë, në jam shumë detajiste. Këto nuk është që pëthom, unë po ma kanë thonë shumë njerës që kam punu me mu, ma kanë thonë hyrë jetë, me një fjallë të natë, jetë thonë shumë e rëndë me punu. Nuk e dija, ma kanë thonë për mira, për keqë, po mirë, po vetë fakti që unë jam shumë detajiste dhe kom qefë gjdo detaj me pasë nën kontrolë, sa i përket punës që unë e bojë. Nuk kom qefë asë njëherë me dalë një diqka edhe me vrejt një gabim edhe me anashkallu, me thonë, okej, hajtë, se më shtatë, po. Jo, në fakt kjo është mirë, se të tregon respekt jo vetëm për vetëm punën tënde, por edhe për publiku, për atë çfarë i servir. Dhe një punë kualitative, fundja, se për atë punojmë gjithë. Te puna e detajeve, ka ndodhë në një që të ktheni një tekst, ose një melodi në më pëlqen, e marim një tjene. Po, po. Kushe bon zakonisht të fërzje dhe... Albina, direkte shikon një të më pa. Kjala, fërzje. Unë e gjithë mund prish Shqipun, thash edhe ma herët se nuk e di kom qef shumë edhe gjdo san që unë e pranoj për me punu kom qef shumë me i kushtu rëndësi edhe me pas përgjithsi për që ato që e bëjë. Se te ke fundit kërkush s'po ta imponon ty, për shamëll ti me bo një kongë ose me thonë, ja, bëne, ja, s'ka tjetër. Unë e kom qef që edhe publikun kur të dëgjan me pas qka me ndëgju edhe me pas qka me pa te ke fundit. Po prishi punë, për në demo, melodia, tekste, leqë, kur jemi edhe në bashkëpunim kështot, po edhe nëse i ofruat Albinës një kongë vetë, atër kjo pa tjetër e ka me ma tregu muë, ose produksioni ma dërgan filmu drejt, hyrje që kjo është tekste. Tani unë i nisi ato procedurat të mija. Ankesat drejt. Ankesat po. Po, sinqerisht, po ju thamë, si produksioni, si gjdo kuj që ka punu dhe po vazhdojnë me punu me mu. Nuk është pse e boj onë me ju qitë punë me një fjallë, për thamë, po thjesht nuk e di që ashtë të kom qef te për me pas punën në kontrolë. Vullën finalet projekteve djetë, është kushe. Kjo është karakteristike njërzve që profesionin e kam edhe pasion edhe pa tjetër që dojë që gjithë shka të shkëllqej në fundë. Por jeta, në fakt ju, edhe pse jeni shumë të reja në mosh, e thamë edhe më herët, keni famë edhe njërzit ju duan shumë. Cili ka qënë qëllë si suksesit tua? Leta thimi, a ka qënë vetëm përkushtimi që jetë, apo i përmënda, apo edhe stafi menagerial i juaj, i cili ju ka ndimuar në një farë mënyre, nëse keni patur juve një menager tuaj? Se ka shumë këngëtar që zgjedhin fare të kënë menager. Me thënë drejtën puna e suksesit, besaj që komplet është ndorën e Zotit. Kënë dënë, normalisht që ti dush me jabua dhe punën për me pas sukses, ajo është shumë fakt, po gjithë mund të e falenderu Zotin për vokalin që na i ka dhonë,
tu e falenderu në radhë dytë familjen e cila asnjëherë nuk ka hezitu në kërkesat e tona, që na kemi pas kërkesa shumë të mëdha. Nojherë jonë kona dhe të papërballueshme, po gjithmonë ata e kanë gjetat zgjidhjen edhe në mundësinë edhe na kanë bërë zgjidhje. Po tani që edhe po kemi bashkëpunëtor, po kemi çdo gjë po vjen edhe tu avancu më shumë. Po puna e famës, e suksesit është gjithmonë dorë të Zotit. Unë këto e thon pa pikë dyshimi, edhe për kushtimi jon, normalisht ndaj punës e bën të vetën, kështu që s'kam çfarë të thon tjetër, faleminderit Zotit dhe faleminderit gjithë atyre që thashë na i besojnë, po na dojnë, gjithmonë kemi me qenë afër tyne deri sot kemi zonën. Absolutisht dhe ne ju urojmë shumë suksese. Por, ndoshta fakti se keni qenë të treja motrat që keni kënduar, a mendon se ju ka penalizuar në një farë mënyre që mos keni bashkëpunime me këngëtarë të tjerë? Apo keni menduar që edhe bashkëpunimet me këngëtarë të tjerë, pse jo, do ishin një plus për punën tuaj? Albina është... Tjerë, kjo është e pyetje për Albinën, se Albina është... Jo, me thonë drejtën, bashkëpunimet janë të hapura, të morë parasysh gjithmonë. Nëse vëqë përshtatemi, unë përbëj një sen publike, kam tash një balat shumë të mirë, me kënë së pëkaldzaj, njëherë. Dhe e sërpit. Por që nuk është në motrat. Nuk është në motrat, është bashkëpunim me një këngëtar shumë të mirë. Këtë ditë del kismet. Bashkëpunimet i kemi të hapura, nuk është këshyrë me bo vëqë me motrat, po i shala... Edhe këta isha me nëjë bashkëpunim tjetër, sa ma shpesh. Ne të rëmë suksese, po faleminderit. Kështu, jashtë muzikës, keni ndonjë pasion, ose ndonjë profesion tjetër me cilin merë një regullisht, apo kretë energjit, veç muzikë jepë? Me thënë drejton, tash në këtë fundit shumë me muzikë. Unë pak fakultetim ka me të mrapa, e kam fakultetin e psikologjisë. Më pëlqanë njërë zakoni shumë, po jo më bindë që kusht të futët muzikë nëse si kanë kry punë të shkollimit ma herët, së mundet të vi kry më kurët. Po motra tjera, Albina? Kam baru shkollën e mesme në shkollë të muzikës. Tash, duna edhe unë me vazhdu fakultetin për muzikë, besoj se për psikologi si jeta. Me më stopu, së më ka stopu muzika, veç se mu përkushtu ma shumë profesion po. Pak ma shumë qëtë profesion, mas i vëqë edhe e kom gjejtë vetën, ma mirë. Ne ju urojmë suksese, edhe në profesionin tjetër, nëse do të ndonjë ditë, do të vi dita që ta shfrytëzosh edhe diplomën e psikologjisë, por ne ju duam në muzikë, se në pëlqen zërë juaj, në pëlqen performansat të tuaj, apse jo. Do të bëjmë të ndërpërirë në ditë muzikore, vëllë? Edhe unë të në të bëjmë, të knaqëmi pak me muzikë, edhe vazh Për zola, të për zola, jo
Tetonia, kompania me e madhe telemarketingut në vend, me 3 zyrat në qytetin e Shkupit, Tetovës dhe Resnjës, me mbi 130 të punësuar, ambiente pune komode me standarde europiane, vëndi ku të rinjët kanë hapësirën të zhvilloj një karierë të sukseshme. Jemi gjithmonë në mbështetje të talentit të rinjë. T&S Macedonia, you deserve the best solution. Sërish në studio të dashumish edhe jemi duke vazhduar bisedën me motrat Burniku, kryesisht dy prej tyre, Sot Jetën dhe Albinën. Neve në pjesën e tretë kemi dëshirë të ngacmojmë pak mysafiret edhe këtu do shikojmë se sa të sinqerta jeni ju, sepse keni njëra tjetrën për kontrol, për përgjigjet sa të sinqerta, por edhe ta njohim
pak vajzat nga këndvështrimi i motrave. Unë do ju përgjigjem dhe do ju bëj pyetje dhe secila do përgjigjet për veten e saj, çfarë do më shumë jeta tek motra e saj, konkretisht Albina, për meritën nuk po ju ngacmojmë sot. Çfarë është një tipar qoftë nga ana fizike, qoftë nga ana karakteriale e saj që ty të pëlqen më shumë? Ta Albina më pëlqen sinqeriteti që ka shumë, edhe më pëlqen qështë të qështë ashtu. Te famja fizike, më pëlqen qështë ashtu qështë si doqë. Gjithë më kështë të të dhonë. Edhe pse ka njëherë i thamë që me majt vetëm pak në kontrol, sa i përket peshës, po prapë mënoj që nuk e di, nuk i kish pas kështë të hije, si shkon shumë e lezeqme sa qështë ashtu. Një shumë e bukur edhe ti. Si që e shumë e lezeqme. Albina, mirë e hakur. Nuk di, gjithë shka që posedon jeta është pika jam e dopt. A ka shumë ajo ndoshta një nga figurat frumëzuse në jetën të ndë? Gjithë. Pra të se qëpër do t'jesh edhe qëpër? Gjithmonë. Sa bukur kjo më për motër më të fa. Qëpar nuk të përqen të motra? Qëka nuk më përqen, aje dhe me loko ka një harë që e po shumë të përqen. Të jetë... Ajde, thuaj, mërë ja haku të një, e ke mundësirë. Gjithë shambull, kur du mi të regu dishka, hezitoj se nëse se ngëjnë arma banë. E dhe në te, që a ke më? Kërëtë në më bakë. Aj, dëzdim, e cejka, më pëlqanë gjithë shka. Më diplomate. Cili është i pari më njënë shumë që keni me njëra tjetërën? Jemi. Që ju thonë gjithmonë, këtu në gjami, si dy pika ujë. Jemi të ndishme. Të dyja? Të dyja, pa. Qëfar ju prekë më tepër? Ndo një historie dikuj... Gjithë shka që dikush të regon dhimshme, sido mos për familjen, për dhe shka jemi dhimshme shumë. Nëse veç janë isu të regun, ame njëherë keme me qajtë. Kje shpjegon dhe pse duham psikologjinë. Të dyja përfshien shumë. Kush është guzhinjere më e mirë? Po kjo që përton të? Kjo... Do të kur ngrihet i bën mirë, ama problemi është njërë sa të mirë. Dhe sa të ngrihet me boni, dhe shka dushmi thoni që nëherë që banë, që kur që e ka një përgadi dhe shka superiore. Herën tjetër dhe në këtuash. Se në të djeri dhe kustuas në. Po, normal, në përqenë ushqimi, se të gënje, cilin ushqime përgadit mas mirës. Që ta livdojnë motra, thot. Që të shka? Valoj, shka nga të e bëjt mirë. I bëjt mira. Fli dhe në përshë, gjithë dhe ushqimi. Fli, flin edhe nuk më pëlqen me hongër edhe me gatu jo. Ushqime tradicionale sështë që i dushëm. Ma shumë më pëlqen makaronat, pasta. Kuzhina italiane. Kuzhina italiane më pëlqen të i përshëm. Për pasta shkojmë një ditë. Shkojmë. Shkojmë si jo. Bujram. Por që për ushqim të dyja bim. Cili është me talentuara nga ju të dyja? Jeta. Unë e menaj Albina gjithësëse. Albina ka në saj përket muzikës, do me thonë. Albina ka një vokal, tash është nështa ju mos kalojnë atë ju modestin, me thonë, se për motër është pak probleme full, po kur një diqka e posedon, kur s'kisha mujtë munguru mos me thonë, Albina ka një vokal që qdo kush kish pas dëshirë me pas edhe për një me pithëm dushmukon shumë krenare për vokalin që e ki. Ne vedon t'ju nga të spojnë, por realisht e një të dyja shumë të talentuara dhe zërat të tuaj kombinojnë. Jashtë zakonisht bukur. Shumë bukur janë. Cila ka më shumë shije në veshje? Cilës ja dëgjoni më shumë idet kërë duhet kombinojnë? Këto gjithë të dyja të më thojnë hyrjeta, po une para 2-3 dite isha të dollë, të shku dikon, Albina nuk ishë në shpi, ishte të Merita edhe isha të full me kamerë edhe ma bojke. Në fakt Merita ishte na, kjo ishte të Merita, po. Edhe kjo të qaj e vish me jashto, po ma banë, pëse maj, heqe që atë këmish, bëne që ta, bëne ta. Edhe komplet të ndrova, po edhe Merita po më thotë, pëse maj pëngon Albina, ma jashtë bërë tukë. Në stel jena komplet ndryshme dhe gjithë e kena këtë probleme, kur njëse me shku për një dorësëm. Unë me mlonë, veç në trenirka edhe në patika, më pëlqanë të i për shumë, ma bënë, oj Albin, ta ku mërë që të vëstanë, ta ku mërë që të vëstanë, unë e kur diveshë, du me dekë, se së më pëlqanë heqë, po profesioni edhe ta imponon. Edo, absolutisht. Edhe duhet.
Duat. Edhe sot në kombinim kanë ardhë, barë dhe zinë. Janë kujesur. Cila është më rrëmuaj agjie në shtëpi? Edhe do lapin e ropave. Gjithmonë. Cila është përkëdhelura e familjes? Albina. Të pëlqejnë kjo pjesë? Shumë. Si të hapësht tani kur të t'i këtë motra tjetër? Besoj që raporti prap ka me koni mjetë. Zdi, në shtarë me e vogla në shpe edhe gjithë që shtomë kanë majtë. Jera, juve ju ka bezdisur kjo fakt? Se ndoshtë edhe kur keni patur juve faj për një x problem në shtëpi, flasim për ato problemet e vogla të fëmijërisë, gjithmonë ajo është bajtë më hatër. Po me thënë drejtën, ma Albinën, ju se kemi pak diferencë në mosh, e unë e gjithmonë jam konë me Meritën, kështët. Po, ma Albinën, unë jam konë shumë e rritën, nuk është që kena mujtë me pas në ajo problem si fmi, se unë jam konë shumë e rritën, kjo konë ma e vogël, po. Kështu e kemi lastu ma shumë. Tani nëjherë edhe kur t'na bëjë nervos, zdina asë qysh me i bërtit, ose zdina qysh me bindë që qaj e uko nga bëjmë, për shamëll se edhe babi edhe dikush që i thatë diqka, Albin më nuk banë. Jo në atë aspektin më ullë edhe mi thonë nuk banë që kjo dhe me bindë, po nuk e disë, së më përja gjojnë atë tematikën qysh me i folë, ose qysh me... Edhe që shto u rrët edhe... Sa mirë, lupsi ti. Sa ke që s'kem shumë dhe në kështu. Në matë më dhejë. Po. Në fakt, në e tha se të dyja prekeni shumë shpejt, por cila nga ju që janë më letë, më shpesh? Qof duke par një film, qof duke dëgjuar një këngë, duke par një situatë jo fort të këndshme që i ndodhë të dhe dikujt tjetër? Une jom shumë endishme, thash edhe ma herët, po... Albina po menoj që po ma te i galon këtë. E kisha cek një rast, Albina ishë në shkollë edhe aty një fëmijë të na ka ardhë dhe e ka prek telefonin, nuk i dija telefonin ta ma dikujna dhe e ka thirë Albinën. Edhe tash kjo e ka qelë telefonin edhe kërkuj s'po folë sa i fëmijë, edhe tash kjo e ka nalë telefonin edhe më ka thirë, më ka thonë shka u boj hyrjet. Ato po ma banona, ato othër e të regoj që kur gjo sa e meni herja njës me kojtë, më s'ka ndodhë në isa. Ka shumë. Shkor me ndja zhdojrë për... Po, shkon ashtu është, është e vërtet. Ma preqë. Albina, qëfar ka ditë shkaj që nuk ja ke thënë jetës, edhe të shpërcush rastin t'ja thuash? Ndoshta edhe që e do shumë, por letë ngellet kjo një kujtim, sot. Menoj që na gjithmon i kemi ato... Shambull ditë lindjet, ato ditë e caktume që i veqojna për mja thoni personit zemrës, fjallë që i meriton mja thoni. Sot kisha dash mi thoni jetës që ndro kështu si je, gjithmonë, e dashur, e busqeshur, e qetë. Dhe faliminderi që nuk ngurën asë njëherë me ma plëcuas një dëshirë, mi plëcën këj dëshira që ka duane. Jam me dëvërtit shumë e fatë, që e kom edhe jetën, po ashtu edhe meritën, që nëse nuk ishin konë këtone, jam shumë e sigur që si shakon kjo Albina që jam sëtë. Jeta, ti që përdejtë oj Albinës, unë jam gati të qarë. Dhe mënyra si e the jeta, me mësurë. Për një ma ku ka ma mirë se dashnia e motrës tjeshtë. Ku ka ma mirë se me ndëgju fjallët ma të mira prej motrës. Unë e pithomë Albinës që sa do që kjo më bënë nervaz, sa do që kjo najherë nuk përshtatmi në dëshira, në punë, diqka, muj edhe najherë me japritë shumë me atë temperamentin tim, sa do këdo që në muj me posë, po gjithmonë nëse edhe, ja thomë një fjallë, ose gjithmonë nëse edhe i bërtas diqka, kjo le të adem prej sot dhe që gjithmon i bi pishman. Edhe gjithmon e ato për të mirë, nuk disha. Po, gjith. Më përqen t'i shofa të situatët për lotër, se e disë në lotë në të rije, dhe ju kam zili, por edhe më bëhet shefi që keni këtë mardhënje mi disë motrash. Ne jemi për para 8 marsit. Pjesën emocionale e përmbyllë. Këtu këthejemi pak ka festa, se kemi fest, është dita e grave, dita e nënave, dita e... absolutisht gjinis më të bukur dhe më të but. Tetë marë si vitit kalum ishte një fest shumë bëksus. Dikëtëshën se po festa në mbyllë më kretë bota, ishte festa e fundit që e festuan bar njerëzimi. Për këtë tetë marë, ka aktivitete, kanë fillu angazhimet, si qëndron agenda? Me thonë drejten,
personalisht, na si mutra nuk është që kemi vendos me kënu dikon, po nështë adhë është pak herë, se nuk i di e dita ditës se qka dhe qysh po bëhat situata. Si që e cekja dhe te që viti kalum ka qenë një vetë, së po di asë qysh me shprej që ashtu qysh e kemi përjetu, inshallah do në zote gjithë shka që ka shku nuk thejhet ma, inshallah gjdoj smur që ka qenë është mirë, gushlime për gjithë ata familjarë që kanë humbë dashnit e tyne. Shpresoj të këzoti që sot dhe tutje kemi me qenë gjdo herë mirë, sidomos me familjet, me rrethin e ngushtë që na rrethon dhe gjithë shqiptarët, kudo që janë lutna të këzoti të janë gjithmonë mirë sot dhe tutje. E se i përket festës nuk e di, nuk kemi ndo një plan saktum se ku kemi me qenë, po besoj që dikon po, pasi që është festë për femna. Tja lojna. Dhe kur jemi tek 8 marsi, që është pikërisht dita kushtuar vajzave, një jam me lumëtur që ju kemi juve sot për ta festuar në një farë mënyre këtë festë, por e di që për vajzat është vështirë të kenë karrierë, në qëfar doloj fushë e qofta jo, por edhe në këngë si do mos. Për juve si ka shënë? Edhe sa rëndësishme ka shumë pikërisht në mbështetja midis vajzave, se ju jeni edhe motrat, por jam e sigur që për çdo fushë, për çdo vajzë është rëndësishme mbi të gjitha mbështetja nga gjinia e njëjtë, pastaj nga familjarët edhe të tjerët. Tash si vajza, do me thonë, nuk është që e kom pas shumë problem, se i kom pas motrat, e kom pas nanën e cila në ka nej te për shumë gati, ndarës ma në intervista, në gjdo loj aktiviteti që na kemi pas gjithmon me tesha, me krejt na i ka bu gati dhe na veq i kemi veshe dhe kemi dal. Po tani për ma vonë, si gru, si spudis, kur të marë tona nështë ta ka me pas pak ma problem, se të e pas parasysh që obligimet veq vina dhe shtohen, është e fështirë më falni, me qenë edhe me karjerë, me një punë edhe me qenë gru nesër, mas nesër me u bonon, po nuk e di si krejt edhe na, besoj që... Dhe dak. Po, e kom Albinën, e kom utrën tjetër. Dhe si ju jeni një shumbull i mirë për vajzat që të formohen njëherë në karjerë, nga në profesionale, pastaj të fillojnë dhe të kryojnë familjen e tjera. Konkretisht në këtë pikë, Iva, cili do t'ishtë një mesaj që do jepnit ju si dy motre drejtuar gjithë vajzave që duan të arrindi që ka një, tjenë pavarura, tjenë femra karjeriste? Mesajë personali imi për vajzat është spore tjenë mirë me familjet, të respektojnë sidomos prindrit dherin maksimum. Gjdo hapë që kanë me bua ta nëse mirë janë me prindrit kur s'kanë më shgë një, dhe të kemë besim të gvetja, gjdo punë, gjdo loj profesioni, jo vetëm këndimin, gjdo loj profesioni të cilin ata e marim për bazë që të vazhdojnë, ti kushtojnë rëndësi punës, jo vetëm të hymë një punë dhe të themë, okej, dali ku dali, jo. Të kemë për kushtim, të kemë respektin e gjitha tyre që i dojnë dhe thjesht tjenë modeste, jo nëse arrin ti një famë një diqka dhe të bosh me ndje madhe, po. Tjesht tjenë vetë vetja, ashto që shke njësë në fillem, ashto do të vetësh, besoj që suksesi nuk do të mungoj asë njerë. Faleminderit shumë për këtë mesaj, edhe njerë ju falenderojmë shumë që e pranuat pëtesën dhe ndavën bashkë këtë natë sot, vërtet jemi kënaqur. Iva, para se ta kemi shputjen e fundit edhe për të përshëndetur me modrat Borniku që të kalojnë të skena, unë nuk kisha se ndryshe se si tjetë përvec se që dhuroj nga një lullë, respekt për gjinin femrore, urim e festa. Falimderit shumë. Mikrofonit së të brenda mundësime. Shumë falimderit. Edhe ti, që me të kuron qdo javë emisione. Falimderit shumë, një shumë i kujdes, shumë. Urim e festa. Shumë falimderit. Vajza dhe njëherë në do kërcim e ju dhe ju falenderojmë shumë. Falimderit shumë. Falimderit shumë, në atë si që ishim e juve. Thank you.
Me kaq që erdhi fundi edhe festës sonë, dedikimi tonë për festën e 78 marsit, e ne natyrisht që falenderojmë këngëtarin tonë rezident tashmë Nazimin, por natyrisht nuk do të harojmë edhe mysafirët që na nderuan enkas për këtë emision, Gzim Likën, Veton Curin, si dhe Motrat Burniku. Neve duam të falenderojmë absolutisht dhe ata që e mundësojnë realizimin e këti emisioni që në kohë të tilla pandemia është i vështirë, duke filluar nga sponsori general të NS Macedonia si dhe Bina Beauty Studio e cila kujdeset për lukun tim.
Duam për në fund të falenderojmë të gjithë mësuesit tanë, jo vetëm tanët personalisht, por të gjithë mësuesit shqiptar. Që apin kontributin e tyre për edukimin dhe arsimimin e brezave të ri. Ju kemi borç të rjetën, shpresojmë që ju akthejmë mënyrën më të mirë të mundshme, e po ashtu gëzuar festën dhe gjitha grave, nënave, motrave, gjysheve tona. Absolutisht. Neve sot do zgjodhëm të japim një mesazh pak më ndryshe për 8 marsin. Jo vetëm të ngriheni për të drejtat tuaja, por edhe të luftoni për to dhe pse jo të mundeni, të mundoheni sa më shumë që të bëni jetën tuaj edhe më të bukur. Duke ju uruar 8 marsin të gjitha vajzave kudo që janë në botë, ne ju urojmë natën e mirë. Thonë që dora që përkun ndjepin, rrotullon dhe fatet e njerëzve. Kështu që gëzuar festën dhe gjithë mirat. Natën e mirë. Jet me këtime o qitë mone qofshin. Nga ke thira mos me o përite, besan shumë o je harëgjite. Misa e firë o të hri ka të rane të ashtë që si në potere. Zati shpis o më shprit me thane, a ke vre o daj dash me grane. Lipin qaj, oh, kafe me pije. Se pa qaj, oh, në tere t'hjeti, jes ta kënoj, oh, ka genë për zdhjeti. Ska ma mirë se dash ma të shqibitare, dhe shna desh në pak me bajgare. Je o qivi e me kaga. Hajte mërë për harë, e darës ma ohe. Yeah.